Modeli Europian, si pas ne është kërkon një proces transparent, gjithë përfshirës, me ekspertizë europiane dhe me konsensus. Kërkon transparentës në rrath parë. Një autostradë europiane të vendimarjes jo korsi emergjencën mes natës, aq më pak shteg dhish në pishtarin e çobanit që i prin kopes. Mos ndodh ajo që nuk ka ndodhur 23 vite, ku ekspertët europian ju fshehën draftet e paketës verore. Të gjitha propozimet duhet përgatiten para qytetarëve, para publikut, para aktorëve të sistemit, para partnerëve. Procesi kërkon gjithë përfshirje, jo vetëm të aktorëve politik. E përmendi presidenti, e përmendi kryetari i kuvendit, duket se dhe kreu ekzekutivit ka reflektuar në të çështje, ndaj nuk po zgjatet. Procesi kërkon konsensus me bazë të gjerë,